Në pjesën perëndimore të Gadishudit Ballkanik ndodhet vendi malor Shqipëria. Atje banon një popull trim dhe guximtar që ka mbajtur të pashuar ndër shekuj dashurinë për liri. Në pragun e shekullit të 15, ordhitë turke filluan pushtimin e saj. Qytetet e princit, si si në shtua sultanit lartë, e djonit kastriotve, urdhërojmë majnë regull ushtrit tona. Qëtë ardhmen të mos të bajnë dam kastriotit, e të mos luftojnë pushtetin e fuqishëm turk, urdhërojmë që të mit e djonit kastriotve, të verën dhe të qohen për Sipen, në Adrianopol. Një grusht kalor si shqiptar 300 veç, dhe të përcjallin fëmijë të sultani, dhe t'jen ushtar të ti. Birmani mantor shkullin, e muratit ton të dytë. Ymrin, Allahu jarrit. He, Gjon Kastrioti, ja ku mri u pra dita që të ndash me fëmijët. Si duket kë klëshqeni ka dhambës se thumba. Do t'jetë ushtar i shquar i sultanit. Kjo ashtë toka e adheu tante. Dado i djerë gjithë ti. Ti duhet jesh gjithmonë për anë ti. Ti duhet jesh syni dhe veshja dhe. Dhe në qoftë se fëmijët e mi do të harrojnë tokën e të varëve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para meje. A mi gjonë marash, edhe i vdekun do të vita marë këtë përgjigje. Adrianopoli, rezidenca e Sultan Muratit II. Qytetet tona në bregdetin Shqiptar zhvillojnë një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë me stokëve të kastriotëve. Dozha i mapi Venedikut më ka pyetur,
Ashtë e vërtet që ti do në t'i falisht Skënderbeut, të gjitha tokët që babaj jala, gjon Kastriot. Sos vërën bënd, sos mingër javan gjinë bënd. Të brëm të është, nuk dhe thot të bësh. Shqipëria do t'jetë një provincë turke, vetëm kaqë. Ti që kërkon të me thuashme? Ushtrit ungareze e poloneze të Vladislavit gatiten për luft kundër Turqis. Ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunjadit, vojvodi Transilvanis. A i është komandant, shumë i zotje i patremur. Mizat daska me kapsu e Luanin! Patëllohët ka kohë që qëndroni krenat e tyre! E zjarë do t'a përblojnë botën barë pa mshirë Osmanit! Nuk banë zemrosh për para miqve, birim. Unë se dua miqësin e kaurve. Sa se një kesë? Gët! Unë nuk pyta që mendon ti. Ja në te për i riqit për zjesh në punë të i babaj tanë. Shko! Këtë për gjau. Let na falë, miko jënë, gjak zëtësi në rinisë. Unë i di planet e ungarezve. Kupa për e matë forësë Turqia, e luftë e marë matrim se Skanderbe, ora qumë e rëfoj la vëdia, Saharoj, hosë qka ashtë adhëvel. Ore qumë e rëfoj la vëdia, Saharoj, hosë qka ashtë adhëvel. Kush të konë suket konë? Kush ima kumi dërvish? Tërego! Tanush emrin më thonë, nga dera fisnike e topijajve. Dhe i veshën roba si lecka ka multuar në këmë duke pasuar gjithmi karavanet për me u taku bashkë. Krerët e venit hanë kokën e njeri tjatrit, ta dish popullit pret. Nenat nuk qajnë për bitë e tyre të vrarë nga Turqit, ato të presin ty. Kovaqet nërmale farktojnë shpata, ata të presin ty o gjërgjë. Se shtë here parë që vinë të këti njerës nga Shqipëria, por kupa u mush dhe sot marë popullit pret. Pritë sa me parë! Marash, mos valë baba boni, po në asjelate. Ungarest me kërcënojnë me luft. Atyre u prinë Janosh Hunjadi. Konë sa është një komandant i mavë. Ti do të shpartalosh. E do t'jesh maj mavë. Ti do t'jesh palla parë e pranërisë. Farë e fmit kam prunë Skënderbe. Unë të majta dhe të bera luftar. Ti prinë nërbeteja jeni qërtemi. Ata në fillim ishin të faknaqëm, veç unë kishe besim. Ty birit të një prinë si jo nga Turqia, unë të lash emnin e Skënderit. Për nërë të Aleksandrit Macedonis. Ty mund bisedosh me mu, krejt pa murën. Kalzo, dhe unë mund t'jap tokat e babajt tanë. Sikur unë t'isha vezir i mall, që na një gjën ja mas këti ka fazit, do t'u bahesha dinak. Por unë jam vetëm ushtar, i nëroj mirësine sultanit. Allah së më redek, Allah së më.
i shkruun për mas arsit historinë e Osmanëve, dhe për shkruun të fitoret e mija. Por na, kur nuk kemi bizedu bashkë. Unë kam artë marrë veshtë. Si do të përfëllojnë beteja ime? Unë nuk jam profet, e as astrolog. Por, ti do të mundësh unë i adin. Unë njadi ashtë komandant i Zotit. Unë moshta mund të ahumë beteje. Atëherë një tjetër do të fitoj. E ti mendon, se asë kush nuk mund t'i thynë Osmanet, pse kështu? Luftarët si avarin fare dituris, ti i pari që po vjen të bisedosh me mua, e mirë ta. Unë do t'ju spjegoj. Zhvillimi i gjithë historis bëhet kështu, tamam si një rreth, që nuk ka as fill e as fund. Patëm rrethin e linjve dhe u coptua. Lindi perandoria e madhe romakve dhe u qduk. Sot unë përshkruaj historinë ngritjes Osmanëve. E nesër? Do të thotë duhet vetëm Mirante, se në cilën anë mund t'jetë pati sot? Pushot jam zot. Unë nuk shof këto plak arsyn. Arsyn e njarjeve njeriu ta njoh nuk mundet. A i nuk rron për jetë. Njeriu len njëherë për ves. Kështu dhe popull. Vinë popull dhe shkojnë e që duken o i lartë t'i Skënderbej. Ti në mëson që ti për ullë në forces për të presin. Kështu, ashtë ma letë kështu. Veç se unë nuk të besoj ty. Nëse rënë dashunia për liri, atëherë populli nuk zhduket kur, di plak njën. Ma e pak shpatën, kryelar. O, oh, e rënë, e ti e djallë, i një printi shkiptar, por ke në nështruar popujt për labdini për andorisë Osmanëve. Mi dhe gojën të pja! Zëmërohesh, kurse e vërteta është e vërtet. S'mund të luftohet kundër fatit, o i larti Skënderbej. Shumë mirë, koha do të flasë, Laonikus. Shkoj, mamza. Pra dita që janë rova vitet tana, erdhë ma në fund. Shka në me mje gjergjë. As kush duhet në nëgjojnë, Hamza? Tanush! Ti lërshën, në ty kam besë. Në këte, ashtë për hunjadi, nërveshtë. Gjithë mund do të gjejë një shok të Skënderbej. Pra qoja, gjalla vdekë. Tjerë duhet këthejë në Shqipni e duhet të presin. Përvesht anush, shpejt do t'jelim vave në malet tona! Një nat, para betejës kundër hungarezve, Skënderbeu braktisi ushtrin turke. Turqit u thyen. Skënderbeu kthehet në atë dhe me ushtarët e ti. Thank you.
më shikon kështu, palë. Tjedi, më pëlqen gjithmonë me të shiku. Ti më shikon, dhe gjithë një heshtë. Më thuj të pak të njerë një fjallë. Ti e vajzë princi, e motre Skënderbeut, dhe e livron tokën të mamë si një fshatare e vërtet. Ti këtë ma ke thanë dhe njerë, palë. Unë gjithmonë të kam qujtë si një motër të vogërë. Kur se të ashti? E qka të ashti? Të ashti kur s'gjohem, e ndje vetën të lumëtur. Pse? Unë e di, ti ngriesh nga gjumi dhe shkon të lash në burim. Plokët e tua të lagunat të shëndrisin në nërezet e dilit. Po kur ti më si e luj me bucel, aj më duket maj mirë se vena. Ti ishe e vogël dhe unë të tërhishe për gërshetash. Kur se të ashti? Të ashti kam frikë bile dhe të tafrojmë. Po pse ndodhë kjo gjama, micë? Po ti pse hishtë, ma thune i fjallë. Pasmi të tu nga fisi gjokajve! Vranë vlonë të! Qka no? Dafin! Dafin! Qka no? Babën shikoje njërë. Qohu, djallo, qohu. Babën përqafo. Na 20 vjetë e pritëm bashkë me ty. Da fi. Qërli këtu më parash. Gjaku duhet marë qima zakonit. Të majnë prazi prapë gjakajt. Pojmë, palë. Sot meri fisit në sret, o gjergjë. Na lupak, se unë nuk u ktheva në dhe për të shiku si shqiptari, po dërë gjak shqiptari. Gjak u lahet, me gjak sot. Leni vete me te, lëprisni. Nën, falja u gjakur në gjokaj. Kur si e ti, ti nuk më duke shmanë si Gjergji, ti e turk, ti turk i e pa. Pse nuk më janë shterë qitë mu të shkretës kur të kam dhanë me pi, larkoh, larkoh. Jo, unë turk s'kam le o nane shtrejnë, ti sisën dhe mu, mu që ishtë ljetën ke mësu të mos e harrojnë. Kur madhve, nën, një gjoj atëherë, t'jallin tanë. Ta dish, kur marësor të vrasin shoshojnë, kësohen ku në shtarë të Shqipnis. Kur gjithë princat janë grinje, kësohen ku në shtarë e Shqipnis. Kujto Shqipnin dhe vezlit tonë, kujto nën lumë të ninë tonë. Ta, ali gjokën. Thank you.
a ja do të bjerë burat e visit gjokajve. Le të jetë moroj zemra nëndës. E aj që ka për dërdhë këtu gjak, do të jetë bashkë hasmi im. Bohen sot të dy vlazen. Presish me shpat nga kali. Ullu! Kalos! Tjede dhe tri! Ej, ti trimosh! A por ke e frikë se pa më thënë dorën? Ullu! Mirë djelësh, sa i dërët fort, një pali duhet. Na, nërë prej me. Lërata s'pëlqen? Njërjen, unë vinë nga fushat.
Si cun? Gjin më thërasin. Kush ashtë princi jytë? Balshejt janë princët tonë. Kam qenë rupë. Paske i? Po, jo. A donë ti, ti luftosh Turqit? Duh. Kështu gjin? Ti i përket o djallosh Shqipnis. Unë përgjigjen para princit. Pra o turisht ashti, në prohuni! Me të vërtet kjo dit, do të metet njetë si dita, moa e shajnë. 20 vjetë kudo veç se qenj, unë kam po, e kam një gju veç se firmje. Kurse sot, e njej veten nërë njërës. Pini pra lodrave, me kongë e bërë dhe dojnë ushtarët. Araniti, lek Tugazini, ta në shtopia, lek Zaharia. Këto njerës ty do të qesin bela, majnën. Do t'i majnën, Hasan. Falem në ersë shumë. Ta kesh prej meje.
paznit e mi, e nërta ytë atë, u branë nga sultani. Vetëm dy kastriota kanë metur sot në botë. Ti do të bëhesh birë për mu, se mi dhe s'ka njëri matë shtrejt për mu, o Hamza. Ti po qanë. Mos qaj. Mu zemra më vajton, por zban të majmë zi. Gjergj! Gjergj, të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë fërgatitun. Pruna unë, atë e gjeta jaktu nër ju, nër zemra rënë të liria atë dhëllë. Ma një pranë lëto vlazen, flamurin e Shqipni sonë. Trego një pratrim një tuj, ashtu si burët dikur motit. Ma mirë të biesh luftin, se të metesh cjërë. Dhe i princat me lesh, të tokët që keni. Kastriotet s'janë fisinjorë. Princat zdo t'i kishin shkuar kur në kruj, janë në nënvaj. Dhe s'kan tërbëu i zjuar. Kush është ky njeri? Teodor Mozaka. Princi Beratit. A i se qka një fëtyr që për Krishtin do të merë të dy herë më lirë se Juda. Po ata ma tanë, të duket si kur ja tani do të përleshen, e? Eh? Janë princat nga fisi Balshevet dhe nga fisi Topijave. Ah, i njo. Këta princat parët e tyre i quajnë mbretër të Shqipëris. E vetë janë të gjveshu. Venediku i bleu bashkë me të gjitha, me tokë, me kështjela, me gjithë qka kishin. Jo, unë kam mendimin se njerës i këta nuk mund në blejnë. Shqipra, o biri jim, ja, mu atje. Po aji është Lek Zaharia, sundusi i Danjës. Aji është i lidhur pra shumë me Venediku. Nesër, aji dhe të lidhët me Skënderbeun. Ky njeri ka fëtyrën e një kavalirit vërtet. Edhe aji është nga fisi i Topijave. Si nërvesh bashkë drejqi këta Topijajt. Është i varfër, por saj nuk bletë. Është tri me i zjuar. A tjetë pranë me të rilek Dugajini. Është nga dheriu princë. Njërës të tjerojnë malës dhe si pagojnë harë sultanit. A te anë të lirë. I treti është princë Qërneovici. I malit të zi. A ta do përkrajnë të gjithë s'kanë tërmpeu. Janë kafsh ki nuk din fare vlerën e të hola. Barit? Balushtarve më të mirë. Mos u talë një ati shejtë. Kjo është Hamza Kastrioti. Ha? Hamzaj? A, na kam thënë. Mi kam treguar trimërit e tua. Është djali vlau të malë të Skënderbeut. Këti i takon tjetë trashëgimtari Kastriotëve. Ti që ka dënë me thënë, ati shenjtë? O, si e tjetër përvesë asaj që unë, ta thashë. Qërës Arjaniti, që
se dy herë ka ngrit tri kundër turqve, rran njimtari i gurveleqit, është të jatë të natë, le ta presim ma plakur si i gahije. Gjenjat, më kanë gënyër. Balësha i kërkon që ushtrive të pri një princ nga fisi tyre, topiajt nga fisi topiajve. Muzaka rje bën hesap, qëto bi do t'i sjell lufta. Kurse të tjerëve u kanë hyrë të dridhura në trup, nga frika. Pse rini me gojë mbyllur? Më thoni që unë gënjej, më thoni që nuk jeni grindur. Që nuk ju brenë smira për njëri tjetrin. Flisni, unë po ju pres. Më vjen turp. Shqipëria tërë flot gjaku dhe s'ka njëri t'i dalë sot. U gjetë një trim, që fili vetëm nisi luftën për liri. E cili prej jush i shkoj në ndim? Cili? Jepi urdër të shalojnë kuajt. Do të nisem. Më falë që po flasë o gjërës. Shumë bura janë lehtu njërës që janë tem e u kanë babal turqve. Njërës që se kanë kursy jetën edhe. Menon që ku veni të bëhet këtu në lesh. Bashë sepse s'kemi gjatë fshetë nga Venediku. A i është për mua i zduat bashë sa vjalli. Se i cili do t'ja dhuroj gjitha të ardhuna qime, gjithë njerëzit e vetë, jetën e vetë, atmes. U hiqna, Gjergj! Në u hiq, o Gjergj! Të gjitha të ardhurat e tokave të mija, janë tuaja, Gjergj! Gjithë njerëzit e mi që mund të majnë armën dorë janë me ty, o Gjergj! Në prinjë, o Gjergj! Në prinjë, Gjergj! Në prinjë! Unë jam plak, e po qushtar jam unë kur maj kalit më thujen kryqet. Ka të reguar se ditë fitoj. Ky do të pri njerëzve të mi, vëlezërve të mi dhe faretisit tim. Në vitë kanë nërbeu! Shpata ime do t'jetë gjithmonë besnike, Gjergj! Falësorë të mishë do t'jetë ushtarë të duaj! Unë nuk vënosi letë, o Gjergj, por kur vënosi e maj fjallin e vanun. Në pri! Gjergj! Gjergj! Qaj t'i gradi, ra! Turqit i asjesoj ushtria jën! Rost Skanderbeu! Shtjelat pozaptuar sot nga barit. Sipnin! Gjysat anëmigu, kush doj qo, nuk e friksën, dot! Në pranverën e vitit 1424, për herën e parë, ushtria e bashkuar shqiptare u përpoq me hordit turke në fushën e Valikardit.
i mat, o senat i meruar, turqit e pathyshim u shpartalun prej nesh në fushën e valikardit, në ket flamur, në flamurin e kastriotit. Shqipria është e lirë, por turqit do të vinë për sri, dhe po të mos ju pritën gjaksorve dur, ata mund t'i shtrinë drejt jush, manej. Si në të ndasë për para senatit, patër, senatit, patër, patër. Unë, baj trekti. Dhe turqit, mua trektin s'ma pengojnë. Unë nuk duhet ta kem keqim e ta, se kështu dashkan do princa shqiptar. Unë nuk dërgoj karavane, si që bënin dëruar i senator. Unë jam vetëm filozof dhe poet. Por unë po ju pyës, që kërkojnë turqit në malet e Shqipëris? Për ta këto male, janë një urë për të hedhur në Europë. Nësot gëzojmë të rogdorën për paqësuzve të madhi dhe të lartë i Skënderbe, i cili çdo shkëmb të Shqipërisë largët e ka kthyer në kala kundër atyre që kërcnojnë edhe kulturën tonë. Na çmojmë talentin tam filel, por njënjat e poetit nuk vlenë qështet e shtetit. Na i kemi marrë vesh të një mritë e më vatë Skënderbeut. Ne të falnerojmë Zotin pra përfitoret kundra turqëvet. Patër nostër kjesin qëllë. Patër nostër kjesin qëllë. Tante di qëtër nomen tuam, advenja trenjam tuam, fiat voluntas tuam, sikut in qëllë et in terra. Skënderbeu për në kërkon minë. Na për i dërgojmë do pëllhur për ta. Mund të mullojmë lakuricine vetë. Et në nosin të ka sin tentacionem, se të libera nos amalo. Amen. E shiko si flakrin të gurë të qmushëm amit. Unë nuk do të martojnë, ku ashtë të birda thinë, pali ku ashtë. Haroje, dashur mamit, haroje, ti e derë kastriotës. Por ti ke që namë për mua da fi. Si namë të thomë të harosh, moj mamit. Nuk dua të harosh, nuk martojnë me atë satanik muzakën. Dhe nuk shkojnë në beratë. Mamit. Ti me ndonë, se për mu që e më letë me falfisin e gjokajve, ata ma vëranë pra djallit tim të voglë. Pali ku ashtë, pali! Pali. Urno, prince. Me ty s'flet princi, por vau. Për këte, në njënit jetit se kemi thonë. Por unë e di se ju duheni me mamitë. Në beso, Pal, në azemrë në dishrej lëmë të njën tuj, por së mund t'i baj princat që të vijen shërbin së Shqipnis. Dhe unë vetëm me anë martesash mund t'a forcej lidhjen. Për hirtë Shqipnis, lutem unë sot t'a bashk të flinë. Me te gjerët që njësura. Por se ti ke me një të hojë. Që ke përse? Zoti
e ka bekuar lulëzimin e Republikës sonë. Tregëtia me Turqin është baza e këtij lulëzimi. Donë të thotë edhe tregtin e ka bekuar Zoti. Por Sultani Osmanëve të Murati mund edhe të zemrohet me ne për shkak të miqësisë sonë me Skënderbeu në Dozhejma. Dhe prandaj, si duam fitoret e famshme të Skënderbeut. Asaj, as Lek Zakaria, dhe të qëtësohen për dirë sa mohen nërduar tona një aftove qytete shqiptare. Lek Zakaria është futur pra në lidhjen e lejës. Zakaria është smur. A i është sot fare mirë? E për që delë nga kjo? Sot qishmi e defrejmë, arktuimi në këte botë. Nërsa nesër për afnafrat me Zotja. Rrugët e përënis nesë mund t'i din. Dhe ti ke për t'blej tokt, e lek dha hali. Unë e pas kam dashtum. Shtu pra, ne duhet të përkrajim dhe veneti. Ka duaj unë e bera, ajta është i poftes. Unë poftes. Dejo ti prisht bulletin tim të funit. Tok të danjes, do ti marrë lidhja e princave. Skënderbeu do të kujdeset për tokët e mija. Oh, dhe gjon ti. Dhe gjo. Bullnetin tim të fundit, o prift. Mosë mëno, se vullneti ju të të kyë. Tuni për te, shpirti ti shkoj pranë frolit për anis. Qytetin Danjes, dhe tokat që ka pas trashigim, jala amanet Venedikut. Qyteti i Danjes bëhet i gjithë pasuni e Republikës. Bastashit vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vneshtat e tyne në pronat e Republikës. Vneshtat e tujve prishen padollin. Konti i Shkodrës Alberto Giovanni me kamës i dojit Venedikut.
janë matë kise të tujqit. O, ti qenke? Gjim! Zoti malu, kun që gjithë kështu? Unë me gjakë kam pagu këtë sot tokë, kur se këta... Do t'ja mësh pirë ti dimisrot! Me lo, gjim! Urni Republikës! Urni Republikës! Kjo Republika jote ashtë lavire që rinë gjdo prehen. Kolit, gjim! Je ta marrë vesh Skanderbeu që i silën këto. Hakrip të zes! Taman! Le ta marrë vesh Skanderbeu! Shtojmë! Me muzakaj. Let rincat e Shqipnis rincat të ta mënë si një familje e male. Dyshekt mirë për nashtërën, por për të fjetur është zorë. Ka 4 vjetë që jashtë kriju lidhja jurë, dhe ka 4 vjetë që po i thejmë Turqi. Miku i në prinsi i njohën u njadin aftën, ne me në sumusit Ungarisë dhe të Polonisë, me u lidhë gjithë zbashkut për të luftu, dhe për ta shpatalum anë mikun tonë Turk, aq, sa ta rroj se ku bjerë rruga për Shqipni. Rrëtë zizja jëtë! Rrëtë! Ja, kështu do t'na gëllëti sëvëni. Dhe do t'na flakësi një ku boshe. Sotim që ishtë njëjat, moj donik. Si ka hi e vajzë Saranidit të shikoj kështu burët? Jem atë herë i verë. Tërego, që kanë ti donika tjetëj? Malë dhe birë, fushat e liruara, kodrat e mbuluara me pyjt e gjelbruar. Lëmoz, jo? Asgjë. Kurse mu mduket si kur ne për kodrat shihen anë miqë turqë. Lëma malët sulën jeni qërë. Nërmale tonat nalta me gjak shqiptarit s'përkate që dëgur, dhe u rejtja si lavë më mullon zemre. Po ti qëfar bërnë ku nuk me ndonë për luftë? Piverë dhe shkruan ligje?
kështu? Apo rrinë në kryen tënde i vetëm si arriu në strofullën e vetë? A? Përse më shikon kështu? Sikur don të më përpish? Unë nuk jam turke dhe s'të kam frikë. Mosu zemro. Mosu zemro. Unë jam vajzëri dhe mund të kanë gjithfarë mërzinesh. Ti, po të duash në të bunë? Për ty këndoj me këngë. Dhe unë kisha kaq dëshirë të shikoja. Kur se ti pe arjun strofu? Jo. Ti i ka që matë. Ti i ka që fortë si në një shkëmë. Dhe ka që qudiqë. Pritë. Na. Mbaj. E din të niki. Ti ja kalon një ushtrije me tërqë. Jufta! Për e shkatërën! Shpejt do të kemi më asë njës për të lavru tukën! Po, po, shumë e të rejtë! Robi shkon një ushtrije në Skanderbeut! Dhe unë nuk kam fuqi ta këthej për sëri! Shpejti, robet tona asë do të dalon nga robet e kshetarve të pjeshtë! Po shërë dhe në finë! Superket grave të përzien bisedat e burrave. E po, ku të flasim gratë ma mirë zëndarëse? A mej, kush ashtë ty ka së të vjetë që më duhet të nënshtohen? As kush nuk do të nënshtohet o të bi? Me leto miqë, mos e vend zotin a të gjonë. Unë të gjosh! U zotin! Dhe ma e mëndë mirë se tani e kruhe muzakë! Sa mëndë drejtën! Dhe ti të dërë, kesh tërpë! Je një muzak dhe kërkon mështetje të kastriotet! Sperke ty të me mësaq që s'ka që ta e një pastarke! Shkem të fjallë! Shkërë! Shtëristi kështu si gjelatetit të fryrë! Cili fisë është këtu me i vjetër sarjanitasit? Por une munda krenarin time dhe adha shpatën Skanderbeut! Dhe a y po e mbulon me lati Shqipëri! Dhe ju të gjithi pa të dhënë besën Skanderbeut! Dhe lidhje sonë në lesh, dhe unë ju besova. Fitore, fitore! Qarë kemi fitu në nga këto fitore? Ne nga duhet, jo lidhje me Ungari, për marveshti me Turkun! Me Turkun, po, vija pa të drejt. Po, vijen Skanderbeu. Vazhdoni, ju me rakqipi, lofi, gatu e nga turqit. Një rasti mirë shumë që qëtoni të ardhën atë tuja. Nga sultani do t'ket 10,000 dukate, a i që vret Skanderbeun. Eja në vetë e gjeqë, mos në fyej. Telja e keqe nuk e prishko pe. Më falë, Teodor, i konakun tam, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të rrim rreth një tyreze me njështë pabisë. I shesin treg mejrin e Shqipnis. Po, po, kje shumë të drejt, vetëm sërë me nëjë që... Masë shtetë sa moza, nja pëshkojmë, nja pëdanim nga Lidhja. Më i tjesë ju se mos movet, që po doni sët me korë. Ka më vëllu,
Lekzagaria dhe shpirt, toptetia dhe rediku i pushtoj. Ata po djegin vleshta tona, grabisim fshatet. Gjaksor dhe kain, malkim, malkim dhe turp. Benediku shtrin dur të i dasht në grabitin e Godam, nërsa në aptu luftoj. Gërë! Të luftojmë edhe kundër Benedikut, nga shpeto e zot. Unë kërkova një miqësit mirë, kurse ata kërkojnë luft. Letë filloj, pro lufta! Më 1428, pasi theu Venedikasit, afër Shkodrës, Skënderbeu drejtoi ushtrinë për të bashkuar me hungarezët dhe polonezët. Rruga kalonte përmes maleve të Serbisë. Të dërguarit e Skënderbeut mbritën tek mbreti i Serbisë, Brankovici. Ata e turqve varet me Bizantin. Macedonia dhe Bulgaria janë dru në tokë turke. Në qofë se ne nuk radhitemi kra për kra, atëre do të zhduket dhe Serbia. Prandaj Gjergj Kastrioti, në emën të lidhjes princave shqiptar, të ftonë për të bashku kundër turqve. Gjergj Kastrioti, me ftonë që mos të majë sot lidhje miqësime Osman të fuqishëm dhe të shkoj me barit e maleve të Shqipëris? I ke miqësi me qenin e tërbun! E si mund gudzosh ti, klysh, bariu, ti thush të fjalë, kraljit Shqipëris? Unë mund edhe të vras, por unë jam i mshirë. Dherën e jashtë. Na vetëm të i tërmojmë turqit! E atëherë askus dhe t'ja për shpërblim për kokën tamë. Na leni vetëm. Se të ndzehemi kotë, ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miqë, të gjithë e njohin të rimërin tëne. Ti ke luftuar si Luan Valikar, ti i pari më rinën muret e Shkodrës, por gjithë lavdrin të ka rëmbyjtë ndërbëu. Me i keqë qenë këti se aj? Jo. Jo, Gjergji, ti duhet jesh mreti Shqipërisë. Ti thonë se ke lenë Turqi. Po, Shqipëri duhet sunoj një njeri besnik i sultanit. Sultani ka vera pa fajtimat. Aje veri këte me kërkesën e Skënderbeut. I gënjim! Te e din të gjithë përveç teje. Skënderbeut nuk dështin danë të tokët me dëvlezrit. Në qovë se nesër ati dhe t'i lej djal, a i s'ka gru. Që mos valaj ka premtuar që t'mos martohet kur? Arani ti ka vajs. Donika? O, e di, ajo është e bukur dhe ty t'pëlqen. Veç ma pare dhe t'doj Gjergjin. Dhe ti dhe t'besh dadoj trashëgimtarit Kastriotve. Që kajtë dhe të qeshin nërmale me ty? Me nërni për këte.
Po, me në një për këte. Dralltia e Brankovicit pengoi ushtrin shqiptare të bashkohet me aleatët. Sultan Murati u vërsul me gjithë ushtrin turke kundër Shqipërisë që nuk desh të nënshtrohej. Berati! Berati pushtuen nga turqit! Buri mu vra, unika! Turqit po bëjnë gostit Beratirq! M'fal mamis që t'prisha lumtunin me palin. Turq! Ku dhe turq? Në përndim të djelit ata do t'jem para dyerve t'kruj zjerq! Ti na gëzove! Ti prune këtu sot lajmet mira. Në bam me dit pra, se s'ka kohë e duhet sulmojnë. Por ti i lehen mist, me mëri dirin zemë të qipni zjerq! Nas po t'marën vërshma. 30.000 ushtari ishin dikur. E ta shpra krejt ushtria po lëshohet në sulm. Koka ashtë, pare pranë krujës, i ishtin petrel. Si shumë gjate ka shtatin, por se na jashkurtojmë. Duke pësor humbje të mëdha, Osmanët sulmonin krujen kalan kryesore të Shqipërisë. Skënderbeu, duke ruajtur ushtrin, qëndronte në male, dëmtonte kampin turk, priste rrugët, kapte karvanet. Po ti djelosh, duket se për ftyr të njërë. Po shpatën që ti më patë e falë. A e mban mend? A e mban mend? Gjini! Sot më takoj mu me të prudhurat. Një turk që ashtë pasha. Dhe mik i vetë sultanit. Ti ke pru një pasha turk? Aha, morë për eran që ashtë se. Plak a për eran. Gjithë rrugës ka qitë shqirma. Hajtë! Dil të shti! Laonikus! Shtatë herë me rallë kanë arë këtu turqit, edhe kanë një me turq! Qka shkrove ti o plak në ditarin tamë? Ti heshtë, të thotë se humjet
Ti i përshkrove, jo si humje, por si fitore të latë. Kjo është historie gnjeftër. Ti ke thonë se popullë jashtë të rëbë i fatit. Kur se unë po thëmë, se fatin e vetë a i vetë e banë, pra ashtë i pa vdekshën. Gëzohesh më kotë, se vetë koha fletë, fletë. Sa është koha që velosë, popullë, shiko! Në konti të filloj kurtën! Sjarë! Sjarë të tërmanë! Hapi i dyrë! Ojës të kryës! Na vetë do të bjem qejve turqë! Na do të bëjmë që ato të futen në shtelë dhe këtu do të shtypim si kokrat e grunin të dëngur! Ne këtë turqëve! Sjarë! Thank you.
Vash një herë, me nuk rrim. O atë një qanë më lekë një. Arna u të tash jam të lodhën. O atë një aftoj një rikëtë të që patë. Vec më lenë, ti vecën e disa javë më lenë. Jo. Ti përgjë të gjonë. Tash për ati mund është më këthuj për shtrinë. Pas dështimit të rrethimit të krujës vdiq Sultan Murati. Ibiri Sultan Mehmeti më 1453 pushtoi Konstantinopolin. Bizanti ra, por Shqipëria vazhdon të luftën heroike dhe popujt e Europës ndiqnin plot shpres luftën e saj. Zotit krujës djerç kastriotit quajtur Skënderbej. Lauton plavdishe. Laut, u shqen ka ba me mu pare fis. Francesco Sforza, Conti Milani. Milanit na jemi drejtu për nim. Ai turon nga zemra martesin me vajzën Arianiti. I pas ka ra shumë dhonë nërmën. Gjithë principatat e Italis shpresojnë vetëm ty. Mu më duen ushtarë dhe jo shpresa. Mund t'ju nimoni me gzim, për ne është detyr. Por ne s'kemi flot, jemi larg nga vendi ytë. Lajmë qëllon që t'luftoj burnisht krejti vetëm. Kush është më? Mretit fuqishëm e të shumderuem Shqipnis. Sa ma pak nima, aq ma të shumë titujt. Êshtë Donika. Ti s'kesi ti një moshë gjergjë, me të është Dafina. Aja duhet dëroj gjitha mundimet vetën për t'i dhanë jetë fëmisim. Por gruja linë mas një kohet caktume. E atë dhe vijin. Kur do t'bahet i lirë e me që mundim? Doni! Doni! Shiko! Në borë për sre presin kavalerët, ata vinë qdo dit nga vendet e huja të Gjergjy. Kavalerët të Napolit janë të gëzuar që shohin sot Shqiprin. Këtu në Shqipri u shpartaluan Turqit. E ti menoje se Turqit janë pathyshen. Kështu me ndonin të gjithë në përëndim. Ju e dini frika, hata janë në ra, kur u pushtua Bizantia. Po, sa vjet jeni? 50 luftetar. Dhe një herë kaq, njerët si dhe armë rëthimi, që po vinë shpejt. Edhe qëti sot mbron, krishterimin ton të shajt dhe të lartë nga pafet. 100 luftar. E mu mduhen dhe 100 herë kaq. Mirë, të falëndëroj. Gjeq! Donika të ka lindur djanë! Që vëja shtu? E a shpejt e shiko njerë se që djanë i bashëm! Gjert, asgja, Donik, asgja.
do të behesh dado e trashigimtarit kastriotve, që kejt do të qeshen normale me ty. Ta shtina, jemi tre kastriota, amzo! Prune një ushtri të tam, mund ta marrin djalin më sysh. Mos ke frik, ta fin, mos ke frik. Ti se shtre diqka, amzo? Jo, asgja. Unë do të pi për shnetin e ti. Plot një got. Ramberat. Drahti! Si pas teje, ta duhet t'jen ngritur nga varët, shikoj! Unë Hamza Kastrioti, po ju noj që hanë i dorëzoni në qast! Ju falë Sultan Mehmeti, dhe mund të këtheni në për shtëpia! Jetas na duhet gjamë, a nërë! Ti e trahtove atë dheun, e qen i turqve, dhe kje trahtorit, roft e qop, Skanderbeu! Skanderbeu! El Parla! Gjergj, mlodha me kujdes këtu liqët e malësorve të lirë, merë. T'falem nëslek, do t'vinë koha që këto liqët do t'quhen kanuni i lek dugazinit. Venit duhet t'ket liqët përbashkëta. Kuma është të gjdo? Po ata pon gërë një nërije. Turqit në berat, marrëshit sa këtoj sulmin e fundit. Dhe në mbramje, erdi pa pritur Balabani, bashk me 30.000. Ata në ramë prapa shpine. Ku shua ka dhe turqve shtigjet? Amzaj. Nan. Ah! Pusho! Pusho nuk du. Nuk du të mërvesht. Mos val bir, ytat. Ron?
Hamzo. Hamzo. Ti ki qeni vogël fëmi kur unë t'kam majt në prehen. Unë t'kam su si mahet shpata. Dalush! Tu thush luftarve, rëb mos t'mojnë kur ma. Tu urqit na myten, marashin gjakun e ti se i ciri dhe ta paguj me kop. Hamzo, po pse ti e bone këte? Shpirti ju të razue ku ty gjesht lev djali. Po që pengoja të fminja, a ti do t'i me zveni të rashëgim. Dhe jo Hamzajt. Unë jam i vorfëm. Gjithë shka unë dojlon djalit, ashtu rejtja kundaj turqve. Doktë dhe njerëzit nuk më përkasin mu, por Shqipnis. E për qka përra më kishë të zili. Po që mungon të Hamzajt, dhu? Froni. Ku i mund dhe mund tash, ti kem besë. Po ti po na fynë kështu gjerëqë. Na duhet me nohemi jo të ndzehin. Hamzaj është inak. A i njef marë të Shqipnis jo ma kejtë se na. Pra ndërë do të vi me ufshrinë e sultanit. Tur dhe nojnë. Hamzaj ishte i sigurt përfitore. Ai arriti deri në bregdet pa ndeshur asnjë rezistencë. Republika jo në Shenmarkut është gati që ta shtit lidhët me ty. Sepse ne duam që si për herë karavanet tona t'i bje mes për mes Shqipëris. Pa bo, këtë të drejt do t'ja ja. Jam sëndimtarën këtë vend me emnin e sultanit. Dhe nuk duo frisht të flej me lëkura të lidhe. E të binër anë dheu qëtë një si s'kanë dërbeu. Karavani jynë me lëratët e Venedikut që në tash durës. Gotat arta për tryzën tënde si dhe verë Venediku. Lakrima Kristi. Lotët e Krishtit. Plogët mos sinjën, mamicë. Po kur të shikoj ty, më duket vetja e nderi. Dhe sajrë kam parë në andër. Ja. Narim në mes një pushet blerume, ambull të mëllon kam banë e fshatit. Dhe ti më pose. Atere unë zgjosha. Inglinin kuajt, ushtarët ngërieshin. Por se ti,
ti ishe gjithmonë pran meje. Sot, ne do të shpartalojmë turqit dhe Amazon. Ma ku e qoftë kuin. E nesër, në do t'je këta robetekur ta, dhe do t'jim përsëri gru. Mamic. Unë jo ushtrej në Skanderbeu! Kali, shpejt! Thank you.
lën vetëm atë le. Pasën smirë, kam pasën frikë dhe t'kam urejton! Une kam pritën këtë ditë dhe huma! Unë nuk du me shrirë prej teje! Hajtë pranë me tha! Dhe 5 vjet vazhdoi lufta heroike e popullit shqiptar. Dyherë Sultan Mehmeti qëndroi me gjithë ushtrinë e vet përpara mureve të Krujës dhe të dy herët u kthye me turp.
Në pranverën e vitit 1468, turqit erdhën përsëri. Skënderbeu i smur priste lajme nga fusha e betejës së largët. Qëfar dite shtot? Jo. Jo? Sot plot 17 vjetë? Prit pak soprit, e s'jall nërmën vetë. Qko nëllë pra per para 17 vjetësh? Batem dër mu më ratin kru? Jo. Dikur unë kam pas kujtes shumë të mirë. Ashtë dita ashtë gatërimit me metit? Jo, Gjerg, jo. Sot u mbushëm plot 17 vjet që ne jemi martuar. Po. Kjo dit m'ka dal fare nga menja sepse para kësaj dit dhe masaj gjitho pranverë vinin me ushtri turqit. Dhe sa herë ti pajtoje princat që grimeshin kurunësishe dhe mledhëshe bukë për eshtri. Unë të falem nërës. Jetë shtirë ke kalu, dë nikë. Jo, Gjergj. Ti dhe Shqipëria jeni të pandarë në zemrën time. Dhe me qofë se duar të mjetë dopta të ndimuan, do të që të ndimuan atë dhe unë. Kjo është mburrja dhe lumturia ime, Gjergj. Vjen nga Venedik. Kalajmë nga Tanushi? Jo. Ti pse erdhe? Zonje, burri juaj do të pinja 3 pika nga kë i lasi rrallë. O, signora! Pije! Plaket dhe i dhoni. Plaket! Gjergj, mos u bëj keq. Pije. Shikoj e pak këtë budova trasha luplek. Aj, ngob gjithnimi ilaqe dhe rëvate për tirë lidhin. E nuk ka shumë ko që niste njerës për të ndra. Senati Venedikut turon nga zemra jetë gjarë. Ta mërmenja, tash Venediku kujdeset për mu. Sepse aja shveti dhe të rumë të luftoj me Osmanit. Turqit i kanë putën me dorë ishu që dikuri i përkis në Republikës. Dhe një dita një tjetër do t'ju vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjelash. Ata janë ngarkuar ndër anije dhe shpejt do t'arrin, patjet. Kësaj herë, me gjithmend besoj. S'mund të eqet ma me drëdhina e dinakri. Por... me të vërtetaj, ashtë të rejtën mjaftë, por në verje kam si ma parë.
Gjergj, ta nushit të tërgon flamujt, Turqit, u cyen! I shikua plak në herë atë për cilin këmën. Ja, vej se aj, është këto. Ja, ku është. Njetën kang je po aji, po të falim dere e spravo gjerëj. Do të tregoj njerëzve se unë të pash. Gjergj, pse e bane këte? Moshta, ky, le unë, si jemi një? Si moshta, populli, dhe ne, si jemi një? Le pët vdesun e ti e pali e ti, do të roj popull. A i parap dhe të përleshet më anmisht, e do të fidoj. Do të thot kush më të flasë, se jam mi dëpt. Lëse duhur të minja sot nuk mund të amajnë spaten. Gjithmonë do të thonë se kopata ime qanë male në dyjë.